Experti energetik Azmer Dulevic na bashkohet në bisedë tani për të kuptuar se çfarë pritshmërisht duhet krijojmë. Mirëmbrëma, zoti Dulevic. Kënaqësi që ju kam në bisedë. Nga të gjitha, le të themi impulset, sinjalet, deklaratat që po thuhet, ju si ekspert çfarë mendoni, pra si analizoni të gjithë situatën, atë hidrike nëpër bursa, këtë kursimin që qeveria po thotë se kanë filluar ta bëjnë familjet, do të kemi një çmim të ri i cili mendohet që do të jetë një barre fort ekonomike për qytetarin? Patjetër, duke u bazuar në deklaratën dhe vendimin e bordit të ERES, endit rregullator të energjisë elektrike, në fuqi mbetet, le të themi, fasha prej kush qytetarët, familjet e te kalojnë 800 kilovatorë, normalisht që do ta pagojnë me çmim 4.4 herë më të lartë ose 50.4 lekë kilovatorin. Por duke pasur parasysh, le të themi, të dhënat hidrike aktuale dhe më kryesorja, çmimet në bursë janë ulur, pra krahasuar me 2 javë ose një muaj më përpara kur u mor vendimi i parë për miratimin dhe aplikimin e fashës prej 800 kilovatorësh, në këtë moment mendoj se nuk është e nevojshme për sa i përket aplikimit të fashës dhe shpresoj deri në moment fundit që nga entet pjesëmarrëse keshe ose OSHE-a, por edhe propozimi i qeverisë të bëjnë kërkesë pranë ERES që të mos aplikohet fasha edhe paktën për muajin nëntor, sepse kuptohet me këto masa që janë marë, nuk është e nevojshme dhe energjia në bursë, ajo që tash më të sipër, është në kuotat, le themi, më të ulta se çka qenë të paktën në këto 5-6 muajt e fundit, çfarë do të thotë që e përmirëson sa do pak. Gjithashtu, mbetet për të parë, sepse jemi në përfundim të muajt tetor dhe kam mbaruar faturimi, pra në gjithë vendin, që të na servirën të dhënat zyrtare nga OSHE-a sa është ulur konsumi i përgjithshëm i energjisë elektrike në total në rang vendit, pra krahasuar me tetorin e vitit 2021, dhe nëse kemi një kursim në 5% ose mbi 5% në total, normalisht që është e pa nevojshme aplikimi i fashës. Gjithashtu, priten edhe prurje hidrike pak dhe në muajin nëntor, çfarë do të ndikoni në përmirësimin dhe do të rrisnin prodhimin e energjisë elektrike të paktën nga tre hidrocentralet kryesore në kaskadën e Drinit. Ndërkohë është kthyer edhe në tem debati çështja e shifrave, pra sa familje preken nga ministri Balluku, kemi dëgjuar që 96% e familjeve janë nën fashën 800, janë brenda fashës 800, pra kemi pretendime ndërkohë edhe në pjesën tjetër të politikës që thuhet se do të preken 60.000 e si për familje, pra si do ta shohim këtë pjesë? Unë po i referohem vetë OSHE-s. Pra shifrave zyrtare, nuk po merrem me deklaratat politike, vetë OSHE-a ka bërë një parashikim dhe ka bërë një kërkesë, le të themi, pranë ERES, ku thotë që mund të prekën rreth 76.000 abonent, por kuptohet që edhe kjo shifër është një mesatare vjetore dhe mund të variojë, mendoj, maksimumi deri në 100.000 abonent, çfarë e përkthyer në përqindje në numrin total, i bie diku te 7-8% e abonentëve në rang vendi, por kuptohet në përfundim të muajit nëse aplikohet normalisht mbetet për të parë, sepse dihet që muaji nëntor dhe dhjetor janë muajt ku konsumi i energjisë elektrike është konsumi më i madh krahasuar me muajt e tjerë të vitit për shumë arsye të paktën në vendin tonë. Ndërkohë, po shihet paktën momenti nëpër bursa, çmimi i energjisë, të paktën në nivel ekspertësh, po dëgjojmë që ka një, le të themi, pozitivitet momental për shkak të çmimit që është kthyer deri në nivelet e periudhës përpara luftës në Ukrainë. Apo nëse do të na duhej të blinim, kur do të ishte momenti i duar, apo kjo është shumë e vështirë të parashikohet? Pra janë shumë faktorë të cilët e ndikojnë këtë. Kjo është një situatë faktikisht për sa i përket çmimit në bursë, situatë dinamike sepse ndryshon me orë. Pra kuptohet momenti më i mirë për të siguruar energjia është paktën në këto momente ku çmimi ka rënë, le të themi, në 170 euro megavatori, pra për të bler ose për të siguruar energjia të paktën për gjithë muajin nëntor, pra të bëhen prokurime, le të themi, për gjithë muajin dhe jo siç ndodh rëndom pranë keshit që bën blerje energjie për 3-4 ditë ose maksimumi një javë. Dhe nga ajo që mua më rezulton, janë bërë blerjet vetëm në ato raste ku çmimi i energjisë ka qenë më i lartë në bursë. Pra tani është momenti nëse korporata elektroenergjetike shqiptare ka vullnetin dhe ka mundësinë financiare për të siguruar 30% e energjisë që neve na duhet në rastin më të mirë
të mundshëm nga importi. Kur thuhet që mbi 800 kWh, pra mbasi mund të jetë disi naive, por mund ta mendojnë shumë qytetarë kështu, do ta paguash mbi 800 kWh me çmimin e tregut dhe tregu shkon me çmim të ulët, përse duhet të qëndrojë gjatë gjithë kohës në vlerën 42 lek ere në shqyrtimin e kësaj situate ose këtij skenari, po themi. Patjetër, prandaj e thash edhe më herët, pra nuk duhet të aplikohet fasha sepse ka rënë çmimi në bursë dhe nuk qëndron, pra edhe nga ana teknike, por edhe nga shifrat e tregut. Pra në momentin që keshi do të asigurojë energjinë me çmim më të ulët, kjo çmimi që është 50.4 lekë, pra me TVSH nuk qëndron, pra normalisht duhet jetë më pak nga disa gjysmë, sepse kur u vendos fasha, çmimi në bursë ishte një mesatare 270-280 euro, ndërkohë që sot që flasim është 170 euro, pra është gati 100 euro më pak. Pra edhe nëse aplikohet fasha me këtë logjikë, bie mos tjetë 50 lek, po tjetë 25 lek. Po, skenarët që dëgjojmë, për shembull, nga keshe thuhet që mund të na duhen dhe 520 milion euro për të mbuluar të gjitha nevojat që kemi. Skenaret që thot korporata elektroenergjetike shqiptare merr le të themi çmimin bazë 450-500 euro megavatorin, pra merr çmimet që kanë qenë gjatë verës, por me sa po shikojmë dhe projeksionet për të ardhme, normalisht që nuk besoj se do kthehen me këto çmime le të themi për megavator, pra për energjinë elektrike. Të gjitha pritshmëritë janë tek moti, tek rreshjet që pritet të vinë në muajin nëntor, pra në nivel ekspertësh me njëri tjetrin çfarë thuhet dhe si po ndërtohen të gjithë skenarët dhe llogaritë që bëhen. Se duket pak naive ose nuk e di si ta quajmë, të presësh vetëm shiun. Është shumë e vërtet, por faktikisht në vendin tonë 97% të energjisë e prodhojmë nga hidrocentralet, pra nuk kemi forma të tjera alternative dhe normalisht që do i kemi syt nga qielli, pra për të parë për pjesën e rreshjeve, por kuptohet në këtë moment, pra duhet të bërë patjetër edhe një diversifikim i sistemit elektroenergjetik, pra që mos të jemi të varur gjatë gjithë kohës nga rreshjet, sepse kjo situatë hidrike nuk është se po ndodh këtë vit, mund të ndodhi dhe patjetër do ndodhi edhe në vitet në vijim, sepse kjo krizë paktën nga projeksionet ndërkombëtare thuhet që minimumi do zgjasë 1 deri në 2 vite. Pra duhen parë forma të tjera alternative, për shembull vendosja në punë e tecit Vlorës do ta lehtësonte sadopak le të themi situatën energjetike paktën në këtë moment. Të shpresojmë që do të bjerësh, pra unë të falenderoj që ishim në bisedë bashkë, shumë kënaqësi. Faleminderit juve.